Lajm të minutës së fundit, të cilën po e ndiqni edhe përmes fleshit informativ, ka patur një tentativ për të grabitur një bank, me sa duket në Tiranë, ka mbetur në tentativ sepse gjithçka është zbuluar, gjithçka ka ndodhur përballë Ministrisë së Drejtësisë, në një prej tuneleve të ngritura nga bashkia është ndërhyrë atje për të tentuar më pas vjedhjen e një banke. Është zbuluar gjithçka, siç u thash, janë parë tubacionet e dëmtuara dhe kështu është zbuluar e gjitha. Megjithatë, do të lidhem me kolegen Doriana Bezat për të mësuar detajet e këtij operacioni. Dori, përshëndetje. Përshëndetje Ola, u ndodhem në bulevardin Zogu i Parë, aty ku gjatë pasdites së djeshme është zbuluar tentativa e grabitjes një banke të nivelit të dytë. Një skenar i ngjashëm me fenomenin televiziv Casa de Papel, ku dyshohet se së paku dy persona janë futur në pjesën e tunelit, është një prej pusetave të ndërtuara së fundmi me rekonstruksionin e këtij bulevardi, ku shohim edhe shkallët që janë përdorur nga ana e policisë për të zbritur dhe për të marrë të gjitha provat e nevojshme materiale. Sipas informacioneve të siguruara nga grupi hetimor i ngritur në policinë e Tiranës, gjatë pasdites së djeshme janë dëgjuar zhurma matrapiku në thellësi. Pra, ky tunel në hyrje të cilit ku ndodhemi ne tani ka një gjatësi rreth 200 metra dhe rreth 200 metra nga pika ku ne ndodhemi tani janë dëgjuar zhurma të cilat kanë tërhequr vëmendjen e qytetarëve dhe duke qenë se nuk kanë parë punëtor të bashkisë, se kanë referuar çështjen në polici ku janë parë dy persona që të dalin nga kjo pikë ku ne ndodhemi tani, kaq ka mjaftuar që policia të hyrë në brendësi të këtij tuneli me të gjithë ekspertët e nevojshëm për zbardhjen e ngjarjeve të tilla. Gjatë ditës së djeshme News24 është interesuar në policinë e Tiranës se çfarë po ndodhte në këtë pikë ku kishte forca të shtuara policie, po ashtu dhe ekspertë që dilnin nga pjesa e këtij tuneli me çese me prova dhe policia për të mos dekonspiruar këtë operacion, këtë tentativë, na tha se në brendësi të këtij tuneli është gjetur një armë e hedhur, por në fakt nuk kishim të bënim me një armë zjarri, pra si tashmë që operacioni mund të quhet me kujdes, më fal Ola, duhet të zhvendosemi sepse policia ka bërë një rrethim të zonës, pra për të vijuar ku e lash. Tashmë që policia e ka përmbyllur operacionin dhe ka sekuestruar gjithçka të nevojshme, na ka njoftuar se në brendësi të këtij tuneli, në afërsi të bankës së nivelit të dytë që ndodhet në këtë bulevard, në muret anësore prej betoni që kishte ky tunel, është përpjekur që të krijojë një eçar për të depërtuar në nënve në pjesën e bankës. Por kjo tentativë është zbuluar dhe nuk është mundur të finalizohet grabitja, pasi siç e theksova, janë dëgjuar zhurma dhe policia ka ardhur për kontroll. Ajo që vlen të theksohet është se policia në dorë ka vetëm disa objekte që dyshohet se kanë gjurmë gishtash dhe materiale biologjike të cilat janë çuar që pas ditën e djeshme në laboratorin shkencor ku do të ekzaminohen për të përftuar të dhëna dhe me shpresë për identifikimin e autorve të kësaj ngjarje. Por deri më tani nuk ka asnjë të dyshuar. Policia po e mban të rrethuar zonën siç mund ta shohim. Vetëm pak minuta më përpara kur erdhën edhe të gjitha mediat pas njoftimit zyrtar të policisë së Tiranës që tregonte këtë tentativë grabitje, u rrethua dhe një herë zona dhe është e konservuar si provë materiale. Por nga informacionet që unë ka marrë në policinë e Tiranës, më ka theksuar se tashmë gjithçka e dyshim që është gjetur në tunel, qoftë sende, në bidona uji, bishta cigare apo edhe materialet të tjera që dyshohet se janë prekur nga autorët, janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale.